Që jemi me shokun e Atina, e në konë lidhëm sa vjetë. Tani unë e po të shku të shoqe jemi në lokal të vetë. Në lokal të se shoqe se mund në rrisha të na hetë. Shko shë rrisha ka njëra dhe një mosha. Kështu kur s'kisha që ka me bo. Tani e patardhaj, e patardh, kështu, këtë rastësisht patardh. Ku ardh, ka qënë dita jeme e funi që aty se patardh ajo shoqe, thosh, s'po shkoj ma në qatë vene, dhe po shkoj ka mama, se po të nejte që ajo shoqe jemi. Gjemani, jo, këtu. Tani, Leo pa t'hyn qatë lokal, pa t'thon me vete, shkon ka shkon në shpi me makinë, pa t'thon me vete, ati jam ostive që ja ka rrugë me një, hajtë po hi. Kur ka hin lokal, a ka qënë dita funit, se s'na si shumë joftë kur ma. Garë që atë lokal më ka po. A më ka po, e kam po, këshu një herë, po lë qëja, dhe zë këtë thema të e, e djem të i. Tani, ja bonja jo shoqe me atë shokën ati në tha. Që po kini tha se po shirni, tha, ma mori telefonin e shoqe me mu, snopin ati, ma shkujti telefon temin, snopin temin, ja shkujti telefon të atina. Lajmës, ja. Tak, tak, vëshkun më shkujti aj. E, jo i thoshu në, ditë e të nezë me një pata fut blok, se si isha sigur, se zdojsha me bo një herë, zdojsha mu ledhë një herë, a kuptan. A dhe po ta fikë se po lunë. Si këtë me e shkujti, a kuptan. Po atë e fillë e gjëndja shumë serioze. Mu me ndonë që gjithë këtë mu të bëjnë i lojë për shemë, pa ma bardhe me këte nuk e pa. Se unë e shofë bardhe për shemë. Me këte nuk bënë. Me... Leo. Helen. Leo, sa thash bardhe me falë për zotin, falë. Leo dhe shtoja, sa thash bardhe. Nuk bënë lojë për shemë. Sa për pjesën e bardhe dhe thoja. Leo dhe thoja kështu, sa për pjesën e bardhe që bëhë lojëma. Nëzitohet, edhe bardhe ka një më shumë katru. Leo që është për i vogël, së sa bardhe që... Mos më ndërsa që është në gjukoj truni, se ti deri sa ke dhe tre puthi, ka dhe puthi i gotës. Po s'ka lidhje puthi, unë them nga truri. Ti duhet ishë ajo që duhet ishë luftu pak, po s'kuptohet njëri nga puthja. Jo, jo, që është kjo me luftu, a dhe marrë tjetra me disë me e po të klipe që ashto. Që du me unë atë marrë. Unë e veç dushikimi i pova. Një e gjvizë. Veç dushikimi i pova me ta. Unë e utranova, ka jetë. Me mua ka fundaj. S'ka ma. Veç që ato dy shikime se i pova unë, ato shikime... Se i ndajë? Po, ato dy shikime sensuale, ato që ato dy shikime sensuale, mu së mundet me më bëhë kur kush më të shpine. Shikimet këtu në uvinë, se gjatë tjetër së mundet me bëhë, së ko kamera. Po ti... Sa do që ta frutë femna, sa do që tjetë femna, tipi ofërt, më shkullet du të mjavu një vimi, thënë që tu ako fini. Po ti, ajo femna për shemë, në që... Ja, s'ko, meshkën, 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 në s'ka... Ti ja dhe shikonin prajmë, në që folion nga burë, ose e kam shajton të dy. Strigoje ty? Dalje, se po bime, unë do t'ja thëmë pasaj, do t'shpyrë më prajnë në barë. Ty s'ko që ka me bëti jetë veshë më shuji. Vetëm zidë do. Po jo me nuk e puna, po më bo më bashkë me Andrejan. Kush do bëta? Unë. Adisi jap ty minu në këtyre, Valentina se qenë ka. Ej, Valentina, po shumë e forti është, ta dine. Dhurata, po, Valentina, unë i shofë mesajat. Kam fitu Valentina, s'me i si edhe shumë dhurata. Me si e me sa, duke u viktimizu. Nga situatët dhe ju nuk arini për me ndurin. Shumë për nej them kësajte, që mos folj me si kënë cjerë kesh. Unë nga ti, kam bërtit 100 herë, kur si është grizës mante. Jo, me jo, me tyve. Se e s'përdzo këte që e shak jo, se thot shikjo e që mbesë. Ani me rajo publik atëherë. Me rajo vuta, me rajo ma shumë sene, kur të foli kjo. Kjo du të më konë pak ma e qita, atë e më përstë dhe. A di përsa, sepse a shumë mërzite dhe unë nuk e mëndoj pjesën e lojës pas taj. E kupto që atë u them? Se me mëndoj pjesën e lojës e shkirem këtu. Kjo është inteligent, oj. A kupto, po thjesht, atë moment nuk mund mëndoj shkjo. E, la është njëse si kur ty me leo. Njëhet që kur është në shpinë e së të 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 Ti e në këshu e gjithit. Ajo nuk është ti... Qështu e kam unë edhe ku bëm në vëzë. Ja, qështu. Qështu e lujë. Po të disha që ka me bo, edhe isha të plasë për mena me e shpërthy me e mytë që të e kuan. Që si në gjyshi me takë. Një merë dhe një merë dhe një merë dhe një është pullë, shu si vë dhe shu e. Ta një gjujti kjo kësajt. Ja, nuk të jamë. E në dhe shona, ta një gjujti dhe shona.